Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Të ndëruar vëllezër dhe të ndëruar motra. Besimtari mundohet që këtë muaj të shfrytëzon, e sidomos mos ta tepron. Edhe një prej teprimeve të cilët e bëjnë besimtarët, që nuk duhet të tingëllojë çortuese, po duhet të tingëllojë këshilluese. Për arsye se ne ndonjëherë mundohemi ta prekmi varrën, jo që të lëndojmë, po mundohemi që vara e cila gjindet në tek ne si shoqëri muslimane, ta shërojmë. Andaj, teprimi në gjumë, mos flenjë, nuk është muaj i gjumit. Ka kohë kur do të flenjësh. Besimtari është muaj ku duhet ta shfrytëzon namazin e ti, adhurimet e ti t'i bojë në kohë të caktuar, e sidomos namazet. Besimtari i cili e tepron në gjumë, normal që do t'i ike një pjesë e jetës e ti duke pushu dhe duke fletë. Lëzër, besimtari nuk duhet i ike namazi i drekës me xhamat, që për fat keqin i ndodh disa prej neve. Wallahi, kemi po me sytë e tonë, që ka pas njerëzi të cilët kanë pushu në Ramazan 3 apo 4 orë, dhe këj ka qenën më e shumë të e tyre, që ka pas kohë në 10-qin e fundit, kanë fletë edhe ma pak. Andaj lëzër, dhe të ndërru motra. Mundohuni që mos të po të teproni në gjumë. Gjumi është një hise të cilën njeriu du të amore, që të pushoje për hirtë Allah, të boje një qëtësi një rati dhe të zxot, për arsye se Allahu subhanu tala e thidhje dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kumin lejle ille kalile, që natën, në gjallë natën, e jo natën të flesh, më falni të qëndrësh, e natën e ditën të flesh. Mundohë që ajo të jese paralele, duke më dhonë hisë trupit tanë, po jo në logaritë të agjerimit tëndë. Jo duke i dhonë logari në aspektet e tjera. Për arsye se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e shtrëngonte, që shka në hadithe se e cekëm, që në 10-qin e fundit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mshtel ke shtratin e ti. Andaj mos e të pronë të gjumë. Wallahi, prej asoj që dëgjojmë, që ka besimtari cili deri në qastet e iftarit, është duke fletë. I ik namazit ti, i ik leximi i Kuranit, i ikin veprat e ti, andaj mos e të pronë të gjumë. Se gjumi është vdekje. E në gjumë njeri ju me të vërtet nuk banë sevabe, por nuk duhet të lejoj vetë vetën e ti që mos të baje dëmëdhon veprat e mira, e duke mos bëjë gjunoj nuk dëndë të thotë që nuk mundet me bëjë dhe edhe nuk mundet me bëjë dhe sevabe. Gjumi të pengon nga sevabi, andoj mundohu të zhuosh, të qëndrojsh pak ma shumë, që sa peshon në këtë dynjo, dhe të peshosh edhe në ahiret, duke u mundu që atje të pushojmë, e ndoshta këtu pak të angazhojmë më tepër. Merë këtë këshillë jo si qërtim, po mere si dashamirëse, e cilja është për rizgjim të njëri tjetrit dhe këshillim të njëri tjetrit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.